Ja, mo, dhe vdek familja, doli banditi. Qa bone? I tha jërë, se më thua bandit. O, ama men mu ti rob. Po si s'të mbaj mend unë ty, kush e di sa herë kemi bërë live, tha. Në të dy bashkë, ha? Po. Po në privat ma ke pa në herë karin? Ja, shpirt, nuk shoh ka jam privat unë, mos ja fut kot tash. Nuk jam gati. I do live. Nuk jam sua damuça unë o zemër që të shoh Po, ka shku të edhe. Kush ju dha famë ju? Kush ju ka fut në live ja u shifsha në familjen të që ju kanë fut në live ju? Famën e kam pas të i fajër, më vjen shumë keq. Unë Qa e kam famë, famë zërë? E kam pas famën, unë kam që 7 vjet në TikTok. 7 vjet, po 7 vjet s'ka këtë TikToku më në rrufsh pole. Po, më shpirti im i dashur, si s'ka 7 Rap ke mo, e po si ka, si ka mundësi e vlla, si një dërgadun këtë lej farfeje. A je mashkull a femën, qa je? Unë jam femër, nuk jam maskull. Po që e kërmozi, jo, banditi. Qa thotë ti e pas e kokën më të madh se banditi. A thu? Po mirë, më fajër ti e di, ta prishun Ti ku je ti? Ku je ti? Po shkujt e robëve. Jetoj në Francë. A nënë e motra, vetëm se kam ekspult se kisha ardhur kisha shkaravit për to. Mu. Kam ekspult thonë me motra. 99 vjet kam ekspult. Nuk e ke atë zemër ti, nuk e ke atë zemër. Jo se fuck, më të thot drejt, mu vjetë ke shua, kupton. Për zotin se Po, ke për atë momentin, për momentin e kupton ku më të vra. Nuk e ke atë zemër me vra rob ti. Pse pranove? Unë s'pranoj, unë s'kam dorë fare ke telefonit thotë pse pranove. E, po që ja madra në pjetë, po në gjej se kam me rëpsh, po qa shije njëni si shini mbyll, apo thuj përvoje, thuj se tash të kuptosh. Po, fajër nuk që e mbyll, unë që e mpill, se kam pill. Po bese ke pill, mirë ktheu mrapsht e dilshu, po dolin bolet ke kar. Ah, do të çoj mrapsht ti tash. Ktheu mrapsht, po. Pse kështu, pse duhet me të çu mrapsht? Ktheu mrapsht. Ti e ke gjoksin drase. Po aq të voçkël sa e kam. Beri që atë. E, një ktheu tani, rrotullohu ktheu. Po si se del mapa i çike frymë di se ke bole, ke kar. Ah, dredhi një cigare dhe të kthehem unë, jo më mrapsht, po edhe parç. Si ja modrën pidhë shoku, kush e di se si bëm kar si tërbohet. Ah! I bje tavolinës, si ja modrën, ta thuj karin dysh. Po, fajër. Po kosak, po kosak varikaristi, çfarë menimi ke? Varikarist. A është vllai karit? Ashtu më duket. S'di varikar si janë në modër, ha? A kishe rre kozakun tek e tek? Unë nuk merrem me raje njerëzish, o. Ha, o tja. Shumë jam shumë njeri paqësor. Jam agresiv. E. Qo se kishe pas pjellë, kisha qi në pjellë. Qia modër. E, ku ka përfundu Shqipëria, qia rëmë pjellë. Sa vjet kishe jeton në Francë ti? 6 vjet. Erika thotë të vras vetën, thotë, më kapi barkun, vdek familja sa të pash ty. Nënë e motër më ka kap barku, keq i prerë barku. Po shko dhit. Po të dhes me live hap, të të pa ty se ndasha më del ma mirë. Po mbase merr telefonin me vete, mbase për ushket. Qia modëm. E, a ke pas ëndër më në herë me mu në live? Kë? A ke pas në herë në ëndër më me mu në live? Jo, se kam pas se kam hyn live me ty. Barikari, ne thonë barikarisë para, pas kam hyrë me ty qia s'di gjë. Kam hyn live me ty, kam qenë ke atë sa tjetër, ke qenë burr kur kam hyn live. Rap të motat, unë kam respekt për ty, je shumë njeri i mirë. Faleminderit. Për i të zotin, respekt. Bravo, ja fute pordhës tash, e prej një meme. Da, është e rëndësishme. Po më janë të bëjnë të barikari. Po më lali Kam shumë respekt. Kam shumë respekt. E di. Hapi drejtë se na e më nënë më. Kush do me kalu jashtë shtetit, nënë më të keni të sigurt. Me rob shtëpie, rob pjellë rreth gjosë s'kaloni. Do kaloni. Jam në rregull me veten time. Po me taku dy qia motër në live on vari kajnë direkt do ma vejnë vulën për bëzqim. Jo, ma pse me ta vënë unë? Pse unë nuk jam një njeri që ha njerëz, Jo, ose ti nënë motër, ti nuk je i damshëm nënë motër, maksimum vetëm karen ta shkatërron. Unë jam shumë njeri i thjesht, jam shumë njeri i kuptueshëm, di ta dalloj kush është straighti dhe kush është bythqimi, kështu që Kush është bëzqimi? Je bëzqim për vetë, çfarë karja ke Jo, qia. s'jam bythqim, unë jam trans, kështu që unë një botërisht, një gjithë TikTok, unë jam trans, e kam pohu, s'jam bythqim. Bythqim janë ato që qihen byth në çeftas, jo ato që janë kështu të deklaruar. Çfarë pozicion pëlqen mu qi më shumë byth? Dog style, e preferoj Po, shumë. A, shia, mo. E di për çfarë më ke pëlqyer një gjë ti, Fire? Më ke pëlqyer se e ke degjeneru një person ashtu siç e ka meritu. Ka. Tuada Muçën. Suada është mi qi e rëp. Ai kur. Për këtë më ke pëlqyer se jam kundër asaj të femre, është femre e degjenerume totalisht. Po mirë. Jam Kush kundër asaj. kush mendon ti kush mendon ti se është baba TikTokut? Ti si bësim që je. Baba TikTokut ke qenë që më Edhe përpara dhe je akoma. Edhe do jem. Pastaj vinë të tjerët mbas teje. Mbas edhe teje unë- janë kështu Edhe unë, lokomotiva. edhe unë se tregove drejt, edhe pse je bësim do të bëj follower. O, A kam falim. bërë për respekt. A kam bërë për respekt. A kupton se mu unë e kam zemrën e mirë, edhe pse je për të vrarë me bukë në gojë, prap të Ka lëroj. problem, është mendimi jot, se cili ka mendimet e veta. Ja, ja, Sot ja, i kam tash. Zoti e ka fal, a kupton? Ti me shi pjell, je me shi bythën tate, me thon drejtën. Po mirë, mo kur unë nuk kam kur Nuk ka kam si pjell o zemër, unë si për pjellin, unë për pjellin jep jetën. O, E jep fal- jetën, shi shimte, kënaq i kari mirë dhe e di që kam shiu pjellin pastaj vras vetën. Për një mashkull që nuk i punon kari, ç'a i thuat? Puno ty, si s'puno ka, pse në tjevës na puno ka? Po mirë, mo të punon ty mua s'më punon. Tani No, ç'a duhet no, me no. bë? Tash duhet Unë me e- vra vetën. Unë mund të jem edhe në cikla se ka femër se je me vese, jo se morën gojë, je po kështu, je po ashtu. Edhe që je me zor sa t'ja fus në birë pjellë. Kur ja fus në birë pjellë, nuk Unë e shes. jam unë kategorikisht kam qenë kështu që e vogël, nuk është se jam bërë dje pardje siç bëjnë këta sot tani. Unë kam kështu kam qenë që e vogël. Pse ti Unë thua nuk është se kam- ekziston? Pse ti thua ekziston me le robi bësqim? Kjo nuk është çështje preference, kjo është çështje hormonesh. Varet se si të Po ka. pra, ka i pidhi. Unë po them kështu ti thua ashtu. Po kështu pra i bjen, se ke le bësqim, janë hormonet. Nuk është zgjedhje, nuk është zgjedhje. Nuk është Po. zgjedhje. Do të thënë që të mësoj pak, nuk është zgjedhje. Kjo është Po. çështje hormonale, që ty hormonet nuk të Po funksionojnë mirë, hormonet. po dakord, jo, mu po pëlqen se që nga i drejtë, për edhe bësqim po që nga i drejtë. E, më gjej sekond, ku e ke shi për bythën për herë të parë? Ku e ke kuptuar se ty s'punon kare do shish bythën? 13 vjeçë. 13 vjeçe, 13 vjeç thu, je vjeçe. Okej, vjeç, si duash ti po e them. Atë moment e ke shi, shumë herë pas ke shi bythën, a dhim ti? Po Se normale ke që pas bythën e ngushtë. normale që them. Po ai që qiu, kishte karin e madh apo karin e vogël, se nasha e ke ndje se ke ndje shumë. Ha? E kam e vërtet. Se për shembull unë shihesha një s'po them se ka kam shi, unë kur e fusha karin merr me rëp shtëpi e hiqte karin prej pjesës se ma të dot. Ndryshe je Jo, ti, se apo je- pa, nuk ishte ndryshe je- një gjë. Po ndryshe je ti ishte se ti je aktivi dhe ndryshe jam unë se unë jam pasivi. Po kupton, jemi komplet botë të ndryshme. Do me fut karin unë byth, me rëp shtëpi ka pas zot, a ka pas zoti rris, unë karin e kam qia rëp, e kam dy kap me koka jashtë, kokuq. E kam karin të mash, e kam element kari, po nuk e fus unë aty vdek familja ma pare, e fus karin, e kupton, e fus në furrë buke, e shkrin, sa ta fus ti në byth. Po jo, A mo, kupton? nuk të tha, po ore, ju nuk Po, arrini jo, të po, kuptoni diçka. Nuk mundesh dot të bësh dot ti me zor me qi një bythqim. Jo, jo, se më rëp shtëpi e çohet karin. Jo, jo, po du me ta fut karin në shejp, kam Po kam jo, po metodat e nuk e mia, ke po atë puna se preferencë, nuk e ke atë preferencë. Po. Domethënë ke preferencë tjetër për tjetër me mua. Po. Ke tjetër E tani çfarë mendimi ke për Kozakun ty? Si duket Kozak? Duket a duket tip qirësi apo tip bësirësi? Oh, Drejtën ama, se më pëlqen se po fol drejtën. Ko drejtën, unë nuk më duket që është bythqir. Pa çka s'qi i respekton njerëzit. Nuk më duket, nuk është nga ato Jo, nuk e tipa që kuptova si deshe me thënë. A duket tip qirs, keshe qin, është për qi qi fort, apo tip bësim se gjasma nuk qin, a kupton atë mllave ka për qin Nëse ke në këtë aspekt, unë nuk ja di kërvatin Kozakut si e ka, po kështu duket që është mirë, goxha mashkull në marrëdhënie. S'tash e ke fut karin në shpull, ajo të vdek në këmbë goxha mashkull. Unë flas Unë në që ke aparencë, qenë. unë flas në aparencë time, si e shikoj unë, me iden time, se unë nuk e njoh personal Kozakun. Po, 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 s'ta ka shi bythën, ke drejt. Pra, E, kush më... Ma thërrit një qik nusën, e, thërrit një qik nusën, kërko burri, thuj. E, të desha me thonë, respekte për ty, a që ta ka i natën ta shif bythën, Amin, amin, çohem vendit, amin, amin. Rëp të mu dhe po s'e rrët kari. Amin. Amin. O rëp të mu dhe po s'e më kari. O rëp të mu, amin, apo i kari. E, me rëp shpije. Unë, ta thom, me vërtet e kam karin dy kap me koka jashtë, karin ty nuk del në fytin tat. Ti e do dhe më të madh. Ti e do dhe më të madh. Me rëp shpije, ti e do dhe më të madh se ti e do tre të kap me koka jashtë, se ta mushë fytin Ko, unë fiks. në preferencat e mia jam ke kari madh. Në preferencat e mia. Preferoj karat vejnë, se karat vegjël nuk i du. Jo kari vogël nuk ka është dy të kap me koka jashtë, na rrëf shkajnë për punti, po thon nuk del dy. Jo, s'më kuptove, unë them preferencat e mia janë karmdhenjt. Po. Kupton? Kiçja po të them. Do ta pranosh kiçen? Po jo, me lëne kiçen, se kiçe mua betë donë, famë donë, po lëne, mos e fut. Ok, dakord. Lëne me kiçen, se kërkohet të një njëm, po. Që desha të fut edhe dhe bythqimin tjetër, a kem live? Bëhen dy bythqima. Live me Suadon, duhet ta thrasësh ti, se unë s'i thras dot. Ha, po e, po ma të ki bo në gjoti, keni bo llaf mbyllë njëri tjetrit? Jo, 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 s'ka lidhje fare, jo, unë Granden e kam, kam shumë respekt. Po një po kështu më fut bishta fshehë se çe i fusni njëri tjetrit, i fusni? Jo, jo, unë, jo, unë pse të fus bishta fshehë, unë fus kartë tamam, bishta fshehë thot ky. Pse më fus Po kartë mirë, mirë, ku s'keni, ku s'keni kartë tamam thon. Po jo, mos ka nevojë. sht. Çka kena tallë gërë, nuk kena bo meme të fortë sot. Rëp shpije që ngej papa më në motër. Nuk e di, po rëp shpije. Për momentin të kisha vra, po prap kur menon ka jo nuk je robi keq. A kupton ti? Nuk je i damsh, ti maksimumi kardon. A kupton? Ka ardh pa dam ti. Qa ajo është e shkëlqyme fare, po të jetë për kar, ajo është e shkëlqyeshme për mua. Kari na ka bë kokën, ty thot Kari, Kari na ka bë kokën. S'ka si kari, rëp, kari është i bekum në motër edhe pidhi, po. Tamam, Muhabeti është- ja, po tjetë, po tjetë që Kari lezetshëm, jo Kari shumë tut. Po, ta thirr ajo. Qa thote? A thotë të bëj follower mrapa? Po qa e ka në dhomë tjetër një nërë. Ha, vari kari, dhe i shishirë. E, po, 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 sa ti kem sonte, vari kari. E, jam shnosh në në motër. Thuj të qoj, e qoj tani, qoj se thesh parë të qohem. Masha, mashallah, mashallah, Sa mashallah. vetë ke tani, sa vetë ke të qi tani? Unë jam 47 vjeç është fjall. Po jo, thom sa veta kem live tani të qi. Tani që po më qinë mua, unë ka që kam pas gjithmonë, nuk të kam marrë audiencën. Ka që kam pas gjithmonë 400, 450, ka që kam pas. Po mirë stabël gjithmonë, mi fel 400 ishin e ke pas për nashme, të qi. Ja, jo, jam, jam, e kam audiencën, nuk është se se kam. E kam mbase jam kështu e gojës, flas, e kuptoj tjetrin, edhe prandaj kam gjithmonë këtë Apo audiencë. Nuk qoshi, është se apo qoshi, ja tregoj e vetë njerëz, tregoj e herë është bythën. me u çu, unë është shpirti kam mall se do prishesh ke break-ët o zemër. Jo, mas i qive motrën pjetë, po se ma ty unë atë ka jo gratë, mëse qirë. Shpirti motrës, me u çu Sikur unë o dalin, zemër. sikur dalin bolet, më tek familja. Ja, ja, si dalin. Nuk ndalin Po, se vdek, ajo, si nuk janë mërë. ato që ndalin. No, në motër më ulkaj, më bë kaps. Më ulkaj, rëp të motër, më bë varikarin. Qa trupi pas këti shia motër në pjellë. Ja ke qi rëp më në pjellë muhabetit. E, A, si ka mundësi kështu më dha, po, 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 si u ka ta diske Shqipëri. Ma thresi qikat e Erike në çuna. Hajde më ti. Meme, po meme të forta. Heke birë, po meme po se si ato e qi heke, thotë, se ku i kam fut karin në pjellë. Qa brek shket kuqe? Kuqet, kuqe, si ndajmë të kuqe sun. E, po qa Jo, ku je po- thotë, në azil je ti, në azil? Jo, shpirt jam në shtëpi. Nuk jam Në në shtëpi. azil. Po. Ah, sa vjet ke në Francë? Kam 6 vjet për të thënë. A të bëj lojë me dënime ti? Po më, pse s'bëj lojë me dënime unë? Po. Do bëjmë lojë me dënim. Di Qofse që ti- hupi unë, do gjuj një avion. Po hupe ti do marrësh ti do marrësh një një një, një shishe ta fusësh në byth. Ja, shpirt, nuk i bëj këto, do- nuk jam Suada Muça unë. Ja, Mirë, ta tjetër- fusësh do marrësh një banane ta fusësh këtu në gojë komplet. Kam banane, po mirë. Merr kastravet. Ta i hënga, qafsha gjithë sa i hënga dy banane. Ha? Ta i hënga dy banane. Po mirë, mirë se ti i qirë pak punë kush di sa banane ham ditë po. Si të jap çë dënimi? Shishe, nuk e marr për shishe ma fut në byth. Marr me shishe fut në byth. Ja, këto zemra, këto dënime i bën Suada, ja kemi lënë Suadës këto, jo unë. Unë jam grua zonjë, nuk bëj unë këto dënimet e Suadës. Po ta bën një ofertë roaming, se më kam marrë ofertë, kam bërë ofertë keqe. E, a ngjo moj? Ha, O moj, moj thash, or ti. ha. E, çfarë dënimi ti japim çuna? Typing mos u largo pak shpirt. Po bo dush mush vesh, vari gari, ja do dënim të rënd. Po më që janë këto dënime që po bëj dush shumë, da thu se unë jam giftere e madhe, po ti që me goditjen e parë do ma marrësh lojën mure. Prap na keni myt miqtë e kam vdek familja. Vike era, era kara do arë. Mirë do kërcesh do bësh twerk. Okej, twerk po, të bëj Hajde unë. jepi, hajde. Hajde vari gari. Hajde do bëj twerk çuna, hajde i bi me dorë. Hajde zemra të mia bëni like, share, like, Hajde share, like. do bëj twerk, hajde çuna, gjithë bashkë. Na hape bashkë. Ky, ky sekond i parë ky vajti 2000, ky më thotë mu çfarë dënimi të bëj. Unë jam ndjej më i famshëm që Republika. Unë jam ndjej më i famshëm. E këni pak like, hajde like, share. E di, e Like, di, share, shpirt. çuna. Like. Like, share, hajde tap Orika tap. do vish live. Bëni pak Orika like do share. vish pastaj. Hajde, e, atë pëlqen lek do në Atë pëlqen por atë. Kita faleminderit, hajde zemra ime. Atë pëlqen o zemra ime. Ti shtoft, ti shtoft Zoti zemër. Inshallah i bëfsh se ma ka posë të rres. Hajde çmo se të bëj dënim do kësaj të bëj twerk. Bën hapë twerk. Hajde, do më mundi kësaj të radhe. Hajde, herte, herte, shka vini pak e E, Quen, bukuroshe, Klea. Hajde like, share, tap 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 hajde. Bëni pak like. Zemra mia. E di që si u kam kërku në herë kështu, bëni like e bëni gjëra se i bëni vetë, po të hajde pastaj Erika, hajde futum like. Ta kërkojmë, hajde like. Share pastaj. A thërris një Erika pastaj futum like. Hajde zemrat e mia, bëni pak like, share, like, share, like, share, like, share, hajde se do i kërcej twerkun. Që të di çfarë është twerku, jo suada, po unë. Po thonë se është një. Hajde like, share, like, share, like, share, tap, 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 tap. Sa të ma më rri në Itali, unë do të kapi. Ti ma kap kokën e karit, edhe e thithe fort, e ke parasysh deri në pikë të fundit. Me gjithë fundin e shijakut, e ka kësi sharë py dhe ujku, ta qifsha mo. Zemrat e mia, bëni pak like, tap, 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 bëni pak like. Bëni pak like, bëni pak like, hajde, hajde. 80 pikë, 80 pikë, një kapela. Një kapela është për të kap 80 pikë. Kush e ka një kapele këtu nga nga grupi im? Shpejt e shpejt 520 veta janë në zemrat e mia. Bëni pak tap tap hajde. Janë një kapele, një kapele duhet, një kapele. Kush e gjen një kapele? Do e mundësh, po po, do e mund. O, ta mund Ku e fare. mundoj 7000 unë akoma s'kam kap një Ja, mishë. hajde çuna, mos e po lëmë ta në mund. vari garis, na mor lojë. Hajde like share, like share, një kapele, Hajde, një like kapele share, zemrat e mia, kush e ka nga grupi im këtu? Nuk kapet me i lule se janë 80 pikë. Duhet kapela. Ka një kapele, Elena faleminderit. Iko Dane ik tash na lë rehat, mos na ashtu shumë. Like share, like share, like share, like share, like share. Hajde, ta bëj gati muzikën ose keni qef ju kur kërcej unë Kush e tuar. di Klea se kam Hajde like follower. share, like share, tap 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 tap. A e ke follower më Bëni apo? pak like, eh, bëni pak like. eh. Hajde se më Si bëni e pak si like. si Alketa faleminderit shumë për mbështetjen. Hajde tap tap bëni pak like, bëni pak like. Shpjegimi biologjik. Shpjegimi biologjik. Urdhë? Emrin biologjik si e ke? Unë emrin biologjik e kam Leonard shpirt. Njef një botë e tërë. Futu në YouTube, jam unë. Hajde like share, like share, like share, like share, like share. Respekt, respekt. Aha, nesër mëngjes, po po, rini ju, rini. Hesi çuna like dhe share, shty një shive. Bëni pak like, bëni pak like, zemrat e mia. Pasaj përsi. Leonard pra. Je po Denaro. E, respekt për ty, kam big respekt. Hajde. Bravo! Bëni pak like, bëni pak like. O, ke, a ke darë dhe Karian Çani ti si pëlqi? Ha? Ke darë Karian Çani? Po, unë prandaj pra po të them, mua më njohin uh, botërisht kush jam, prandaj jam e deklaruar. Hajde like share. Botërisht si e pëlqi. Hajde, po, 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 po. Me patent, me patent. Po, Hajde ta me, bëj çdo gjë me dokumenta. ta bëj ta bëj gati muzikën unë po. Kërcej twerkun E pak, botë. hajde like share zemrat e mia. E që jam odhen super pjella ke botë shokë, ku ka ta diske botë. Një marë për pjell, një marë për kart. Si ja rëp në pjell si ka shku ke puna, vlla. Leti, Leti për shembull. E, ku zumë që na? Zemrat e mia, bëni pak like. ha. Ja ka po zoti rrës në mos marrë kar. Hajde Zero zemrat e të mia. njëri këtë bës. Ja se ta bëj që se të bëj të linë. Vetë muzikën ding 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 dhe bë twerk vari gari, do në të thënë. Anxhon, Ha, veje muzikën ding ding dhe tu në bythën. Atë atë do bëj. Atë këngë zodha dhe unë. Kam A qef. do të vim në Francë, thonë, a do të vim në Francë ose ti hajde në Belgjik, ku ti jam unë aty në Bruksel, hajde takona nga afër, e gjej njërin unë, t'ja marr shkarin gojë, do t'jap 2000 euro, e do shkoj live i 50000 veta. Nuk i këto, uh, për këto dënime shquhet Suada Muça, edhe nuk shquhem unë. Unë rëp shtëpi edhe bësqime me autoritet. Po normale, pse mos më autoritet unë? Ja, motrën pjellë shoku, si ka shku kjo punë. Hajde zemrat e mia, hajde, bëni pak like share, like share. Si ja, mi, mi, mi ek filtra duket si njëri që kanë pas lejon, ka pas qenë shofer autobusash. E ka pas emrin Baram. A thu?